të nderuara shok dhe shoqe. Unë jam Vera Ura, jam psihiatër në Londër, ku edhe jetoj. Desha të ju përshëndes të gjithve, me shpresë që këtë pandemi ta kalojmë sa më leht, njëkohësisht të ju përmendi disa efekte negative që pandemia mund të shkaktojë në shëndetin mendor gjatë izolimit. Problemet mund të jenë duke filluar ka shqetësimet e jetës përditshme, stresi, ankthi, depresioni, gjendjet që paraqiten në mënyra të ndryshme dhe mund të shkaktojnë deri tek gjendjet kronike, serioze. Në vendin tonë akoma duhet punë në drejtim të vetdijetimit të popullsisë, në mënyrë që të mos hezitojmë të kërkojmë ndihmë tek profesionalistët dhe ndihmën ta kërkojmë me kohë e jo kur të bëhet shumë vonë. Si psikiatër do të veçantoj shëndetin mendor. Dhe kisha lutë të gjithë ju të keni mirë kuptim dhe jo gjykim apo stigmatizim ndaj të tjerëve me kësi probleme. Ju përshëndes me një mesazh. Është ndihmëse dhe humane të ndihmojmë të afektuarve me problemet të shëndetit mendor. Do të përfundoj këtë me sloganin të afërt në distancë. Mbeqi mirë.